lexues të nderuar, ju ftojmë të shfletoni online numrin më të ri të revistës Familja, Korrik Gusht 2015. Në fokus të këtij numri janë një sër materialesh interesante, edukuese, sociale dhe informuese, kundër të tjera mund të lexoni: editorial, post Ramazan, ndjeshmëri, Bajrami, gëzim për muslimanët, koment, 14 shenja që tregojnë varësinë tuaj ndaj punës, shëndeti, këshilla të arta për të përballuar vapën, dituri, faktorët që ndikojnë tek inteligjenca, brenda familjes, këshilla për prindërimin në publik, udhëtim, perlat e jugut të Shqipërisë, kultur, Kairo, qyteti I 1000 minareve. Po kështu mund të gjeni ide interesante për arredimin e shtëpisë suaj dhe kuriozitete të larmishme nga teknologjia. Numrin më të ri të revistës Familja mund ta gjeni vetëm online në internet. Ju urojmë lexim të këndshëm. 15 vjet revista Familja, aty ku familja është në qendër të vëmendjes.